Mjeku e ka operu, nuk ka pas sukses edhe i ka thonë që ti nuk bën më fëmijë. Dhe veç ju kemi mbështet Zotit, sot i kem 2 fëmijë, po çfarë fëmijë kem, nuk jena dorëzu as kjo as unë. Kësi qifti s'kini me gjithë. Po valla na jena të lumtur. Po valla. Nuk e di valla, ditë sotit a sakrifikon dikush kështu për dashuri. Qysh kena sakrifikon? Kena 50-50. Si në shpe, si në gjona, si në punë, si në gjithë shka jena të barabar. Por që ata jena që një dekot bashkë. Hajde ka tesim duke si fluturaj. Jo, inshallah. Dashnia, që të bën? Faleminderit shumë. Je Prishtinës, a? A ke marrë TikTok apo ty? Jena marë. A i marrë? Që jeni njoftu? Mirë. Përmes, dhe me thonë, kështu, që jeni njoftu? Se nuk në dëgjaj. O pianisë, gata zhvalloj. Histori e gotës, jena njoftu në Vallëzim, jena kon vallëtor. Që aty jena njoftu, tana... Ta që kena bu një dekat gati bashk. Po. Vallëtor, se në Vallëzim jeni marrë? Po. Të dytë? Po. Sa ko jeni marrë në Vallëzim? Shune, Ky 16 vite? prej 2002-ës. Cilën ensemble keni qenë? Breakdance, hip-hop edhe breakdance. Ka qenë një kohë kogja i një orë. Po, është shumë i rallë të të na. Se vlerësojnë heq. Edhe ditën e parë kur e keni pa një tjetër. A përkoni çfarë ndjesi ka qenë? Për djallë ku na Kjo këtë pak të propa. Na ke këthi. s'po di qësh, valloj. Së di, veç më ka pëlqy. Kur të pëlqen diçka, e më rrinë edhe e merë. Flutrat në barë kështu. Flutrat? Tema ju, cila o sot? Tema jo. Lidhje me dashurinë, a i se? Ka dashunisat. Ka dashunisat. Ko, që s'ko, që e parasyve ki. Ka ma mirë kur i shoh dy persona kaq të lumtur. Po valla na jena të lumtur. Po valla, Po vret. jena shumë të lumtur. Po vreni. Jo, jena happy, shëqër. Po pse shumica nuk janë, nuk kanë dashuri. Shumica, po më qartë. Ka shumë divorce, Po, ka shumë. sidomos sot. Po, sidomos sot unë për vetë i thamë, nëse si shakun lidhja, s'bësoj që isha lidhë mu, se o shumë shtirë. Sidomos sot po fole, po na i kena 12 vite bashk, kena dhe fmi bashk, jo është një farë staze e jetës që mësohesh me atë ritëm. Amo për dashuri qka, sot është kogja ma shumë pyti interesi se dashuria. Adin janë hydhë ma shumë as materialet, ma A sanëve. ki, nëse ki, Ka ki ka dashni. dashni. Nëse s'ki, s'ka dashni. Se ke dashni këtu Po materialiste. menojmë Ja, edhe na që ashtu, po. se di, vetë. Në shapju vjen ma latë me funksionu, se me dash dikon nuk është edhe latë. O shtirë, dush me majtë. Sa është një dekadë vështirë me mojt njëri tjetrin, kështu më se pas asnjëherë. Ullë ngritje. Po asnjëherë është e pamunshme, po kur je me partnerin shok, i kalon ketë ato sanët. Nëse nuk ki shoshni me to, do më thonë, nuk besoj që kish funksionu as me neve, as. shumë A o mirë. që ashtu? Nëse si e shok. Po shumica nuk i trajtojnë si shok kështu. Po. Si gru. Që aty jo Ore këto problemi. ose mere këto. Kesh për që ato femna, seriozisht. Kesh për ato femna se nuk shkon lidhja vesh me najt të duru për më konë mirë me burë tonden. Njëjtë po folje edhe për burra, nuk shkon vesh të duru për më konë mirë me gru. Po nëse s'ki një dialog me zvete, normal se na njerëzina, me ko bon sanet edhe ma ndrysh, nuk janë si në fillim. Po kur je shok me burra pet, po thamë, funksionojnë sanet ma ndrysh. Se i ki një farë respekti, një farë mirë kuptimi edhe shkojnë sanet ma latë, dyqysh, i kalon. Kanë qenë një dekadë e ma shumë për ju e tyve. Po 70% mira janë konë, tjerat janë konë është pak ma dopta, normal. Normal, ajo për menimin tam është shumë normale. Ka gjelozi, me si tyve. Po mërë, ka dhe të na. Jo, unë nuk jam gjelos. Une jam me roste. Jo, Jo besnik, i gjithmonë. besoj edhe s'ka vend gjelozia. Gjelozia është prej shejtanit, ato duhet me urrejt me shpirt. Unë për veti po foli, gjelozia s'është e mirë. Për shejtanit. Se që ashtu ka rrjedhë prej shejtanit. Shejtani nuk ka rrallë sezet e Ademi a.s. kur u dasht. Se ka gjelozu, se ka thonë unë jam prej zjarit, ma i fort kjo është prej balte edhe këtu ka gjelozi. Pse na me marrë atë shembullin e shejtanit? Jo, Allah,
Ma mirë e marr besimin, i besoj, ose si besoj. Nëse si besoj, nuk xhelozojnë to, s'merrna me to hiç. Kështu që besimi, Po, mbi gjitha është besimi, normal. Po janë edhe ato xhelozinat ka një herë, adën? Si këtë Po, janë xhelozinat që nuk ndëgjon. Amo jo diçka ekstreme. Qësajtë ka tesim duke si fluturaj. Jo, inshallah. Dashnia, që qatë bën? Që dashnia, për hir të dashnisë, çfarë ishit kon gjendje me bo? Qatë doni, qatë keni qef? Ju qatë keni qef? Çfarë kishit sakrifikuj? Për hir të dashnisë. Për momentin, Për jetën juaj. Na kena sakrifiku shumë, po tojna që është sëri shumë e gatë, shumë e gatë është, po na, dy personalisht për dashni kena sakrifiku shumë. Dhe më thoni kena lon krejt, onash për mu bo bashkë. Se kena pas pengesa normal, në fillim, po i kena lon këtë onash. Nuk e di valla, ditë sotit ta sakrifikon dikush kështu për dashuri, që kena sakrifiku na dë. Ishte dashni pa kushte. Po dhe që ajo është, jena kom pa kushte tash. Tamam pa kushte. Kushtet i bën Ja kena vetë. nisë nër zero. Zero. Po. Sa ka qenë vështirë që ajo në zero. Tepër e vështirë. Po dashnia të mon, definitivisht. I kalon edhe qato. Po kur s'ki dashni ato se ecin motana. Ki arsye gjithë, por me ik. Se ka qenë një moment më interesant. Atyre 10 viteve, 24 që ka ndodhur, që ja vlen me tregu. Po, i kena 2 fëmijë, i kena një djalë 5 vjet edhe këtë qikën e vogël. Dhe më thonë që kjo është sa një maj mirë që na e kena dësht tash. Ka dhe tjera, po kjo është më e rëndësishmja. Po diçka që ka qenë si sfidë për ju, si që ja vlen me tregu. Që unë ja kisha vlet me tregu. Momentin kur gruaja jam u kon shtatzon herën e parë me mua normal. Edhe sot e kena biseduar po. Sot mjeku e ka operu, nuk ka pas sukses edhe i ka thonë që ti nuk bën më fëmijë. Edhe na u kon e vështirë për neve shumë se I kena pas një fazë si depresion, si na kon shumë fajtimet, normal me qatë lajmë. Mos me bo fëmijë një lidhje kaq të mirë, edhe veç ju kemi mbështet Zotit. Sot i kem 2 fëmijë, po çfarë fëmijë kem? Kamerman afrovi pak. Kamerman. Nuk kujtëm të shfaqim fëmijën. A ju? Okay. Ani le, ka Sa mos më pa falshme. Normal. Ata janë janë. Injë, tamam. Pëlqen, domethënë që si ki po presion prapë edhe Ja, as nuk jam ndërzu. Patjetër nuk jena ndërzu as kjo as unë. Kësi qifti s'kini me gjithë. Qata. Se nëse një pasas, një kru, domethënë, nëse nuk ka fëmijë, domethënë, trajtohet më ndryshe te burrat. Po, Ose definitivt. kërkon një martesë të dytë, që ka ndodhur kaluar. Ajo edhe vetë ju nuk mundet më një mirë, tana edhe partneri s'ka me mujtë më një mirë, se është vetë, ndjenje keq është mës me mujtë më bunon, inshallah këtë ato femna që egzistojnë, e përjetojnë që ndjenjë, se i vetë me sen që t'ja për ndryshim njetë është fëmija. Nëse do në herë me ndryshu vetën, nësë janë i fëmijë. Edhe kime po. është ndryshim i mirë, apo më kuptan, se të mush me jetë. 100%. Na jena këtë tjerë që tash, jena tamam prind. Si jena mo që jena kon tamam. Ande mo kështu për Pelena, për këto kujdesin. Po kitë bashkë, jena 50-50. Si në shpe, si në gjona, si në punë, si në gjithë shka, jena të barabar. Për që ata jena që një dekot bashkë. Kjo është arsye, bravo. A duhet krejt qiftet barabartë më konë që shtu? Po, valla. Duhet pa tjetër. Ku e gjenë të gruja me rrit mendin jo nëse preki fëmin. Kjo është shumë pa lidhe. Sa ata burra si preki ose më vjen shtirë? Ata që si prekin fëmin janë shumë burra. Ata mendojnë kështu. Jo burrje nëse animon grus. Edhe gruaja është e para që të thos faleminderit, apo? Po normal. Sa merrni kështu komente të mira, komplimente njëri për tjetrit. Nuk më varem shumë pi komente, kështu që në rëndësi kjo me kone lumtur me unë. O sa mirë po vjen unë sa fluturohet bashkë, ka që një intervistë pozitive me juve dy. Faleminderit. Ju uroj më të mirat në jetë, u plakshit bashkë deri në primën e fundit. Një mesazh a keni në fund për gjithë çiftet që shërbej për jetë. Dunën njëri tjetrin, a ka sen më të mirë se dashuria. Mbi gjitha është me dashje një tjetrin, me kuptu edhe thjesht me kuptu. Si të kuptojsh një tjetrin, tjera të vinë vetë. Jo, mos i po thot dune, unë po thon besoni. Besoni. Edhe ma Se mirë. besimi është ma e mirë se dashnia. A më shtiro me gjithë dikon mi besu sot. Besoni se edhe
Po shkojmë se. Shkum se me ato. Në malli që kemi. Patjetër. Faleminderit shumë. shumë. Cili televizion jeni? Histori të jetës, faqa më e madhe në Kosovë. Histori të jetës. Facebook, YouTube, çdo kund. Ju uroj më të mirat në jetë. Respekte. Faleminderit shumë.